Ujrat e zeza të Shkodrës nga ky kolektor derdhen në lumin Buna e përpasoi duke krijuar një ndotje shumë të madhe. Apeli vjen nga ambientalistët, por edhe nga drejtues të institucioneve. Ndotësit shkarkojnë këtu në liçenin e Shkodrës. Nuk janë vetëm shqiptarët ata që kontribojnë, por edhe Malizi. Bashkia e Shkodrës është e pafuqishme për rehabilitimin e tyre me fondet e veta, edhe pse ndotësi kryesor është ajo vetë. Përmes kolektorit kryesor, ujrat shkarkohen të pafiltruara dhe të papërpunuara. Kjo sigurisht që kjo një ndotje jo të vogël, duke shkaktuar një dëmtim të biodiversitetit në tërsi dhe kryesisht të gjallëse si janë peshqit. Në disa herë kemi ngritur zërë për këtë fenomen të pakençëm që ndodh në lumin Buna dhe shpresojmë që bashkia e Shkodrës, pavarësisht se me fondet e saj nuk arrin dot të stabilizojë këto ujëra, do të marrin masa sa më shpejt që kjo gjendje të normalizohet. Ky kolektor është rivë në funksion vitet e fundit, por spostimi i ujërave të zeza për shkak të ndërtimit të bypassit nuk ndikoi në uljen e ndotjes. Përkundrazi, sipas specialistëve sasia është shtuar. Ky është stacioni i pompimit të kolektorit kryesor të qytetit të Shkodrës, nga ku ujrat e zeza të qytetit, pasi kryen një lloj përpunimi nga thithja pompave, derdhen më pastaj ashtu siç janë, të gjitha të papastra në lumin Buna. Shkodra ka dy kolektorë të ujrave të zeza, të cilët derdhen në dy lumenjt, Bun dhe Drin. Nëse nuk do të ketë një projekt konkret për mbrojtjen e liçenit, shumë shpejt ai do të ketë pamjen e një moçali.